Po burri shkoni mirë, bo, po tani hajtë, hajtë të koni shtirë. Pse? S'di vetë i shkon qashtu. Kun të rejtë në punë, veç punojke, veç punojke, nejke, tejke, vërtitke, se ke punu këto, punu këto, s'misha me mrri mas gjohe, mas tuke, mas shpije, gatushëm, bukt, me ti tretën, duke me të hallu vetën, tash nuk u konë si këtë në herë. Gjithë dhe për ditëm rreke. Veç, kish qef. Pse po kojnë fëmija, pse se ke bo qitë punë, me vanu bukën kur arë ke punë, pse ke vanu, që ke bo, po ty be jo, dhe për çka da? Pse ka kojnë fëmija, për qa, për qa jeti nonë, po po konë, ti, s'po di që me i bo. Jo, e di jo ne. Jo, lo, po, shtiru ku. Mas një vite e nisi, po vërtet ka pak e hajt, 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 më liu djali i madh, tani apet. Ja nisi, po, tani apet, po më rreju, po më vërtet. Mo, tani dej, kum prit pas, 6 djem e 3 qika, 9 fëmijë. Kur? Kur se ka ditë? Hiç, as një, as baba, as nuna, as vllaznia, as hiç kur. Pa drejt ma boj ke gjithë, vëllai kum thonë, ma bo pa drejt, po ma kun thash diçka që i të ngaja, zyja, diçka thash, hajde, po. Pse të bësë Thonë që su përpara ishin konkrete, tashti janë djem krejt që këta të mi që bojnë mas grave ftigen. Si mos me gaba zë, se ajo di që 22 vjetë në luftë. E që shtu shkoj jeta 78, u më duke që 200 vjetë i kam.